gjithve. Ju e dini që sot jemi mbledhur gjithë së bashku për të festuar festat 28-29 nëntorit. Dhe me anë të këtyre festave duat ju uroj së pari të gjithve gëzuar festat, sepse janë këto festat që simbolizojnë edhe vlerat e kombit ton. Ju uroj gjithve gëzuar 28-29 nëntorin dhe për shkak të këtyre festave ne kemi vendosur që si shkollë të organizojmë një aktivitet të vogël, artistik, në nder të atyre që kanë rënë për vendin tonë dhe për vlerat e këtij kombi. Ju uroj gjithë dhe gëzuar festat 28-29 nëntorin, po ju lë në shoqërinë e aktivitetit artistik të zhvilluar nga shkolla jonë. Ju falenderoj gjithë dhe gëzuar. Përshëndetje të dashur nxënës dhe të nderuar mësues. Jemi mbledhur sot për të ndarë gëzimin me një aktivitet kushtuar festave të 28-29 nëntorit. Tashmë mbushën 110 vite nga çlirimi i Shqipërisë, nga shpallja e pavarur e Shqipërisë. Dhe sot do të shfaqem dhe të trajtojmë tema për Shqipërinë dhe me rastin e përvjetorit vendosëm që aktivitetin ta quajmë Shqipëria ime. Tani në skenë do të paraqisim himnin ton kombëtar dhe do të doja të këndonim së bashku. Është një nga ditët më të rëndësishme. Në mos është më rëndësishme për historinë kombëtare shqiptare. Dita e flamurit është një nga ditët më të gëzueshme. Është dita më e fajtueshme për shqiptarët, sepse kjo ditë është pallja e pavarësisë së nënës Shqipëri, por pa Kosovë e pa Çamëri. Më 28 nëntor 1912, u ngrit në qytetin e Florës nga Dora Ismail Qemalit, i qëndisur nga Marigoja, flamuri kombëtar, u ngrit pas 400 e sa vitesh. Flamuri kuqezi është flamuri më i vjetër në botë dhe më i vjetër në Europë. Kjo ditë e bekuar dhe e shënuar për të gjithë ka qenë dhe mbetet simbol dhe unitet i bashkimit. Festat e nëntorit janë festat e krenarisë kombëtare, të cilat u dhanë forcë dhe kurajo për rilindjen e shtetit të Shqipërisë. Me shumë kënaqësi, aktivitetin e sotëm ta nisim me poezinë interpretuar nga Sorjan Bërmuça me temë Jemi të lirë. O sa mirë, o sa gëzim, jemi të lirë, qesh o vendim. Të eci, unë jam fëmi, po të bëj be, se do të jem shkëndi për botën e re. Të eci për para, s'kemi më hale, na prift e bara, le të helin fale. Për aktivitetin e sotëm, klasa e tretë ka organizuar thënje shumë domethënëse për atë. Një dimër me abdhe, është mi ëmër se një qimpra vera në letë të hua. Burrat e më dhejnë nuk i munguan as dje Shqipëris, as sot nuk, dhe nuk do t'i mungojnë as nesër. Qdo kom të lirohet me përpjekje dhe veta.
dashuria bëhet dhe unë lindin nga dashuria për familje. Fati popullit tim është fati. Njeriu pa dheun është si pilpili pa këngë. Topi që shën kështjela më të forta është ta dheu dashuria. Më spinë se qëfar dhe të bëjnë të tjere për ty, pëjtë me gëzim që mund të bësh ti për të. Koha është e maskarene, po dheu shqipëtarve. Dëshira për liri dyfishon shpirtin e një kombi. Tashmë në skenë do të dalin dzëmësit e klasës e 4 me poezit e tyre për Shqipërinë. Më më dheu, më më dheu, që e toka, ku më ka rënur e koka, ku kam dashur më me atë, ku më një dhe guri thate, ku kam pasu shtapine, ku kam njërë përndinës, të gjyshit, ku kam qëne, varët që kam e bëne, ku jam rritur me therime, ku kam folu gjontime, ku kam fise, ku kam fare, ku kam qeshe, ku kam qare, ku roj me gazë shpres, ku kam dëshirë të vdes. Bravo! Adeo imi dashur, me mane fusha plot, për ty të kombi, me ndeke na e cot, ti neve na të son, rrugën e alderisë, rrita jone me të është, që foleja e lupturisë. Jam shumë i lumtur, o të dashur miq, që adeo i një bukur, është si arish, pajnderit. Ismail Qemali, luftoj për liri, për Shqiptarina, soli pavarsina. Këtë e arriti me 28 nëntor, ngriti flamuri në qytetin Vlorë, që ndisi Marigona Shqipen dy krenare, edhe festa atë ditë ishte madhështore. E kujtoj me malë motrën Marigon, që ndisi flamurin tonë. Faleminderit! Tani, klasa e dytë ka përgatitur poezi nga Ema Tusha me temë I dhe ngjyra dheu dhe poezi Festa e nëntorit e interpretuar nga Dario Dashi. Afron ditë madhe, ëndër si fëtare, nuk sheku në bot, shqipojnë dy krenare, askun s'mund të gjesh, flamu që ndizu gjak, ndaj nuk zbe e gjyra, dizet bëhe flak. Afron ditë madhe, bitës këndërbeut, 28 nëntori i dhe gjyra dheut, gjyrosë një kom, ku që e zin, valvitu në balkon të Vlorës, pavarësia zbritur, afron ditë madhe, shqiptarizmi zgjuar, më shumë se nga hera, ndihemi bashkuar, kishim qindra vite, kështu pa undjer, si shtëpi e madhe, me të njëjtën der. Afron ditë madhe, fluturon shqipon, bi malet shqipëtare, bi Kosovën ton, krahët shtrive qedit, undjeve e sliruar, të pavdekshëm jemi, veç kështu bashkuar, faleminderit. Me ardhjen e nëntorit, fillon festa e gëzimi, në docep të Shqipërisë, valvitet krenar flamuri, ecin vitet pa mbarim, në këtë shekull të ri, me Shqiponjën mes flamurit, krenohet kjo Shqipëri. Vlora jo në motër e male, si çdo vit me padurim, balë lartë e krenare me këngën e gostin. Të duam ty Shqipëri si një lule në mesdhe, nën e madhe në histori, sa të kesh jetë na kene. Faleminderit. Ish një ditë në fund nëntorit, doli dielli përmes rresh, shndritën fytyrat e shqiptarve, një haber vinte për dhe. Ç'është kjo fjalë që tunden malet? Ç'është kjo fjalë që dridhe toka, shqiptarët e fituan lirin. Leta marrë vesh e krej bota, por si reaguan në fillim shqiptarët kur morën vesh se Shqipëria, vendi i tyre i cili kishtë vuajtur aq shumë, u çlirua. Leta marrin vesh me anë të një melodrame të përgatitur nga nxënësit e klasës së 6. Ku është pashja? Ku është liria? Ku jemi ne? Ku është kënga? Ku është qiftelia? Ku është la huta që e ka tradit malësia? Ku është nderi kastriotit? Ku është besa para zotit? Ku është kënaria shqipëtare? Pse nuk lin një djel për ne? Pse nuk lin një skëndërbe? Pse nuk vjen të këne liria? Pse nuk qohet në ljumë burnia? Pse flamur gjati lartë në ngriesh? Pse për dheti për pëllitesh? Të shaj për ty o nën Shqipëri? Të shaj për ty, mor flamur gjatë, edhe lotët marrin faj, edhe shedhi po mbanzi.
Qaj, moj motër fat në zi, qaj për në në Shqipëri. Qaj, se zemra e nanës është me ty, 500 vjet jemi të pushtum, gjysëm shekullit mjerum. Qaj, se e humbëm Shqipëri. Mere këtë petë këtë zi, qaj, dhe në zi të rështime për këtë gjë. Qaj për ëndrat e të parve, qaj për krenarin e shqiptarve. Qaj më motën bi flamur, qaj, se nuk ka për t'u valvitur kur. Qaj, se nuk ka mas këndërbe, nuk ka mas shekull për ne. Nuk ka dritë, s'ka liri, si do festojmë në pavarësi. Jo, mos qaj, mos qaj, hiqë këtë petë të zi. Ne po festojmë në mbarë Shqiprin, se na doli një burri fort, Ismail Qemali, trim bitrima. Gëzo flamur, gëzo Shqipri, se ti sot je e lirë. Gëzoni burra, gëzoni nena, se Shqipris po e vjen kënga. Zdo të arrojt për gjithbom, data e sot me 28, si dita e liris, si dita e pavarsis. Sot, gëzimi le të mardhen, le të buqasin malet, skaj më skaj, roft Shqipria me bit e saj. Shqipëri, unë jam krenare për ty, për pararësit e mi. Gjithmon, fjallet e tyre do t'i ndjek. Një fe, një gju, një Shqipëri. Shiko, që ka një letër? Me siguri do t'jetë një nga parrulla turke, sot kam parë me qindra në rrugë. Jo, jo, është një letër, është në Shqip. Vërtet, na i ledzoj dhe neve, ledzoj me të madhe. Wow, po ledzoj diçka të mrekullueshme. Që ka një poezi, ja po ledzoj, dëgjoje. Me 28 nëntor, në këmbë u ngrit Shqipëria, Ismail Qemali në Vlorë i tha popullit me gojë. Po është të shokë robëria, Europa le ta dëgjoj, këtu s'ka vend Turqia. Ja të vdesim, ja të rojmë, është e jona Shqipëria. Bravo. Tashmë në skenë do të vi poezia në ditën e flamurit dhe do të interpretohet nga Mikela Plaku. Ri ulur atë o plak, lave lotë e lave gjak, mira vjet histori, më shumë robë se në lëri, vetëm qanë rënkon, trojet e veta kërkon, buza vetëm i buzë qesh, kushe bit marë më gjesh, ga qdo anë vinë zëj burit, mu në ditën e flamurit, ga qdo anë vinë zëj trimit, mu në ditën e bashkimit, jam Kosova e Triveris, lulja e bukur e Shqipëris, më qoj isa shpirt dilurit, më tha të tëret flamurit, i lirjadës jam i lirë, dhe i lirë dua me mbet, për të fardo gjevahiri, Shqipërin se ja për jetë. Jam ulqini, jam alësia, edhe mua më thëret liria. Jam alësia dhe gjon lullit, jam Shqiponja në palë flamurit. E dashur në Shqipëri, ja dhe një porosi, të falja nga mërgimtarët, lot e djerës margaritarët. Prandaj ne dhe të mërgimit, shtruam sofrën e bashkimit, mu në ditën e vërtet, rofsh më Shqipëri për jetë. Zënësit e klasës e 5 kanë organizuar një grup interpretimesh, nga Mateo Verman me poezin Flamuri Kuqezi dhe poezia Lull Kuqe nga Luena. Kun s'ka shtëpin e shkon jetën në rati, ajo sërë si të tjera, s'ka stoli, fushës, kodrës, delve tiju, verës ngrohet, dimët ngrim, vetë shkundet, vetë mbin, e përfshin. Po veç në gjyre e saj si zjarri, si ylli që t'zidhullon, tërë bota e miton, është shej për sëmbari nga shikon. Ajo në gjyrën atë fletë, është shej që tregon, një të ardhme që ndëran, është flamuri ynë vetë që valan. Flamuri Kuqezi, kushe ngriti flamurin në qytetin Vlorë? Ismail Qemali, aj tri madhështor, o flamuri kombëtar, o flamuri shqiptar, me Shqiponën dy kre, që në dritë si me arë, o flamuri Kuqezi, sa erë në valo, të ngritëm në Vlorë, në 28 në dorë. Tashmë në skenë do të na vinë disa nga vajzat e shkollës sonë me valën e Tropojës, për të na dhe një atmosferë ndryshe. Thank you.
poezinë Shqipëria ime do të interpretoj tani nga Orgena Doda. Po shkrua një poezi për flamurin kuqezi. Rodh gjithmonë Shqipëria, këto janë urimet e mia. 25, 29 dori, 1912, viti kuq thiruam. Me 28 vitë flamurin, me 29 pavarësinë në fituam. 110 vite pavarësi, nëna jonë është Shqipëri. Pavarësinë gëzuam, me që zemër e uruam. Faleminderit. Edhe tani në skenë do të na vi Sidra Shapa me poezinë I dashur atë. I dashur atë. Me viti jam larguar, i dashur atë. Por mos kujto se të kam haruar, se shumë e ëmbël je. Kjo zemra po këndon, për ty oj Shqipëri. Por prap më lëngon, si je në varfëri. Të falat të dërgoj, kënde ku jam atë. Gjithmonë do të kujtoj, se pijan të ndë më ke. Faleminderit. Tani do të vi Alicia Tusha me poezinë e saj të bukur me temë Adheu. Në ty mendoj kur agon dieli, kur bilbyli malë shumë këndon. Në ty mendoj kur sose dita, deri botën kur e mblon. Vetë se ty të shohun andër, vetë se ty quhet ka mendim. Ndër të vështira ti me qëndër, për ty i letë vjen çdo ndëshkim. Tjera prigje fusha e zale, unë kam pa lek të bashteg. E për gjova tjera vale, tjera lule si ju murek. Por një fush ma e bler nuk shtrohet, por një malë ma pukur sri. Ma e kulluet një lumë zdikohet, mo shqipni për si keti. Dy ma buku lullë zan prili, jan ma të kanq me sin e mot. Dy bylbyli pa ledidhi, kënon ma am për të malit zot. Pa ty lulles mi vjenera, pa ty pema fryn nuk mbjen. Mu pa ty nuk ndel pram vera, pa ty djedhe nuk shkëllqen. Dersa të mune me ligjruhe, e sa gjall me fry mun jam. Kur Shqipni s'ka me t'arue, edhe në vërmet për me t'kam! Ta shpë në skenë, do të na vi një pozitë interpretuar më së mirë nga Ersila Hasku me temë Bitë e Humbur. Bitë e Humbur, një piskam tokën ka lëkundur, kërko Shqipja Bitë e Humbur. Në në thre djallis përgjishet, zemër nanës flak për dishet, kur në lokja i këzot birit, shkrep rufeja në kupë qelit, rejtë e zesa një stërbojnë, breshër lok të shpithe lëshojnë, thire nanës fuqjadën dhe, diri nanës formë, ku je? O shqiptar që e shufuete, ne mërë zotit për bëjnë lutje, nëse ndodhe shdo ku gjallë, thuaj e birë nanës veç një fjallë, fol me nanën pashtë madhin zotë, mos e lenë bytur lotë, se i shkoj moti veç me vajë, këtu e lotin sy të saj, ditë e natë me një ty, lotin madhit pik shaku në sy, i pjergurit e banë copa, se qaj toka, qaf gjallë birë, gjallë ma thirjen, mos e këthe në loke shpinën, këthe i birë krej për më më dheut, fol me nanën, fol mërë burri dheut. Falinderit. Shyret, e kam legrin sa pasha.